Shënohet një aksident me një të vdekur në aksin rrugor Korçmaliq. Gjëja ka ndodhur në afërsi të kryqëzimit të fshatit Pocest, në afërsi të një lokali. Viktima, Petraq Premte, inxhinier minjerash, ka qenë duke dalë nga një lokal së bashku me persona të tjerë, kur është përplasur nga një mjet që po lëvizte me shpejtësi të normave të lejuara. Goditja ka qenë aq e fortë sa ish këshilltari i Këshillit Bashkiak të Korçës, 64 vjeçari Petraq Premtin, e ka hedhur në ajër dhe ka tërhequr zvarr për gati 100 metër, duke i shkaktuar atij kështu vdekjen e menjëhershme. Policia në vendin e ngjarjes po heton për shkaqjet e këtij aksidenti, ndërkohë që ka shoqëruar në polici Skerdi Konicën, drejtuesin e mjetit, për t'u marrë në pyetje për aksidentin e ndodhur. Duhet thënë se kryqëzimet e këtij aksi përfshi edhe këtë të fshatit Pocest mbeten të rrezikshme. Ky kryqëzim gjatë viteve të fundit ka regjistruar disa aksidente me pasojë vdekjen e banorëve.